Marina ka filluar një punë të re si shitëse. Ajo ishte shumë e lumtur që më në fund mori rrogën e saj të parë. Mbas pune, ajo doli të blente një akullore. Por, kur po nxirrte lekët, pa pritur një erë e madhe filloi dhe lekët fluturuan. Ajo i mori sërish nga poshtë, por vuri re se 10 euro po mungonin. Ajo pa një herë për qark, dhe njëri nga këto njerëz duhet ta ketë marrë 10 euroshin e saj. Kush mendon ti që është? Është djali me kapele, nëse e vure re, 10 euroshi është poshtë këpucës e ti. Detektivi po ikte në punë, dhe pa pritmas, a i pa një njeri i cili i kishte marrë portofolin një plake aty pranë. Detektivi tentoi ta kapte atë, por a i u largua në një nga restorantet përballë. Kur detektivi hyri në guzhinë, a i vuri re tre shefa guzhine. Me një herë kuptoj se njëri për i tyre shefave nuk është shefi vërtet. A mund të ngjerë se kush është? Është personi që po mbante salatën. Nëse e vini re, është i vetmi që nuk mban dorashka. Në një qytet të madh, disa njerëz filluan të zhdukeshin. Pas një muaj investigimesh, policia gjeti një shtëpi e cila kishte në bodrumin e saj dy burra që po fajsonin njëri tjetrin që i kishte marr peng. Por për policin u bë direkt e qartë se kush thoshte të vërtetën. Shikoni këto njerëz me kujdes dhe gjej kush është gënjeshtari. Pra, është njeriu që është duke qeshur. Nëse ata do të ishin me vërtet një muaj në bodrum, atëherë ai do kishte mustaqe dhe do ishte i palar. Zonja Donna kishte në pronësi një kompani të madhe. Një ditë, ajo u zhduk nga zyra e saj. Policia dyshonte se njëri nga punëtorët e saj me siguri e dinte se kush ishte përgjegjës. Ato morën në pyetje tre persona të dyshuar. Menaxheria tha që ne do firmosnim pushimin nga puna të një punëtori dhe që do i merja firmën zonjës Donna. Ndërsa Adami ishte përgjegjës për kontabilitetin e kompanisë dhe i kërkoi asaj firmën për aprovimin e buxhetit për vitin që vjen. Unë e takova zonjën Donna që të më firmoste disa dokumente të rëndësishme. Oficerët më njëherë kuptuan se kush po gënjente. Po ti a mund ta gjesh? Është sekretarja, se nëse e vënë re, firma e saj është ndryshme nga firmat e kolegëve të saj. Martin bleu një makinë në shtator dhe mbas një muaji makina e tij u vot. Policia ka katër të dyshuar dhe të gjithë janë shokët e Martinit. Krimi ka ndodhur në 10 të darkës të mërkurën. I dyshuara i parë po luante në park. I dyshuara i dytë po ikte në shtëpi nga puna. I dyshuara i tretë kishte nxjerr qenin për xhiro. Dhe i dyshuari i katërt kishte dalë për të bler ushqime. Kush e mori makinën e Martinit? Sigurisht që ishte dyshuari i parë, se në 10 të darkës në tetor është tepër natë që të luash në park. Zoti John po hante drekën në një restorant aty pranë. Në një moment, ai iku në tualet dhe la telefonin në tavolinë. Kur ai u kthye, telefoni nuk ishte aty. Zoti John pa një njerëz që po largohej nga restoranti në atë moment. Ai e ndoi që me vra personin deri tek makina. Pastaj i kërkoi atij telefonin. Ai tha që nuk e ka iden se për çfarë telefoni po fliste. Ai thjesht kishte ardhur për të sjellë dy shok në punë aty. Ai pastaj i tha zotit John se përgjegjës ishin dy persona të tjerë që sapo hynë në restorant. Por zoti John telefonoi më njëherë policin. Pse telefonoi ai? Sepse makina e tij mund të mbajë vetëm dy persona, dhe jo tre siç thaj. Dhe në qoftë se vure re, zoti John i telefonoi policisë,
Por si, sepse telefoni i tij ishte i vjetër.